Pas zgjedhjeve parlamentare, opozita maqedonase nuk i pranoi mandatet, edhe sot e kësaj dite nuk është prezente në parlament. Kjo është një çështje e ndërlikuar, e cila është ndërlidhur me krizën parlamentare dhe politike, në të cilën Maqedonia gjendet aktualisht, thot eksperti juridik Osman Kadriu. Ai potencon se zgjedhjet parciale zbatohen në raste të tjera dhe kushtetuese do të ishte të shkohet në zgjedhje të parakohshme parlamentare. Nëse kjo nuk realizohet, atëherë shteti rrezikon të hyjë në krizë më të thellë dhe më të vështirë politike. Eksperti juridik Osman Kadriu flet edhe për tentimin e VMRO-s për të bindur opozitën të kthehet në parlament. Kjo është e pamundur dhe nuk do të prodhojë asnjë efekt, thot ai, me që opozita është e qartë se mbetet në kërkesën për formimin e qeverisë teknike. Për çështjet politike, politika duhet të prononcohet edhe ato duhet të gjejnë atë emrusin e përbashkët se si të dilet nga kriza politike. Është evidente se në ato kërkesa që janë të karakterit edhe politike dhe juridik anë vend parë politik, ka kërkesa për të cilët pozita rand është se do t'i pranon, meqenëse se në ato 5 kërkesat që parashtron opozita, kërkesa e parë është që për të pasur zgjedhje të parakohshme duhet të krijohet qeveri teknike, a për qeverinë teknike asesi nga pushteti aktual nuk ka disponim. Mendoj se çështja në fjalë ka një domethënie natyrisht të rëndësishme se pse opozita kërkon zgjedhje të parakohshme, por me kusht që ato zgjedhje t'i përcjell, t'i ndjek, t'i ushtron një qeveri tjetër teknike, një qeveri me i përbërje të ekspertëve, ajo qeveria e tashme, edhe ato dhe për këtë çështje opozita ka arsyetimet e saj. Natyrisht se mendohet, për të cilën mendim edhe unë jam mendoj i mendimit se ka arsye, në qoftë se sigurohet një qeveri teknike, atëherë zvoglohet ose eliminohet mundësia që në zgjedhjet e radhës të ketë parregullsi, të ketë manipulime, të ketë falsifikime. A do të shkohet në zgjedhje për plotësimin e vetëm të këtyre mandateve të cilat tash mirren? Do me thënë flasim për mandatet e partisë opozitare maqedonase, që ka, të thënë, një mbështetje, ky variant, ky mendim, kjo pikpamje, ose të pranohet, që është edhe kusht, është kërkesë politike dhe juridike e opozitës, të pranohet kërkesa e tyre të shkohet në zgjedhje të parakohshme për tërë parlamentin. Për këtyre 2 opsioneve, ju lutem, mendoj se kushtetues, edhe i logjikshëm, i kapshëm, i qëndrueshëm, i mbështetshëm, është vetëm varianti në zgjedhje të parakohshme. Zgjedhjet parciale, ju lutem, zbatohen në tjera raste, tjera situata, a jo në këtë situatë. Pse? Nga shkaku se zgjedhjet parciale mendohet që të plotësohen vendet e opozitës. Ju lutem, ne në zgjedhje si do të prononcohet populli, me qenë se në zgjedhje duhet të dalin të gjitha. Flasim ne për parimet e sistemit zgjedhor. Kemi ato 4 parimet, ato 4 shtylla mbi të cilat mbështetet tërë materia zgjedhore. Zgjedhja janë të përgjithshme. Duhet të votojnë të gjitha. Si do të mundemi ne në zgjedhjet e përgjithshme të sigurohem, a qëllimi është domethënë të plotësohen postet e opozitës, të sigurohem se ato poste do të plotësohen. Në këto zgjedhje, nëse kështu mendohet të realizohet ky proces politik mjaft i rëndësishëm zgjedhor për zgjedhje parciale, a opozita nuk do të delë në ato zgjedhje? Mos e harrojmë këtë rrethana që është fakt shoqëror. Atëherë ne do të vimë në situatë që në zgjedhjet parciale do të fitojnë për shembull kandidatët të propozuar nga partia më e madhe maqedonase të VMRO-s. Edhe atë çka do ndodhi. Atë për një krize të tashme,
që edhe ashtu është krizë e thellë politike, do të futemi në një krizë edhe më të thellë politike, më të vështirë, e cila atëherë Maqedonia do të jetë në një krizë të rëndë për të dalë nga ajo. Atëherë do të vim në parlament me të vërtetë gati një partijak mundshme. Prandaj mendoj se këto zgjedhje, në qoftë se i preferon në parlamenti dhe në qoftë se sjell vendim natyrisht pas marrjes të mandatit të deputetëve në opozitë, mendoj se nuk do të ketë rezultate dhe gati përsërisë nga aspekti tekniko-kushtetues dhe tekniko-juridik është e pamundshme, e pazbatueshme, e paqëndrueshme, e parësyeshme dhe në fund do të krijohet një problem tjetër po ashtu shtetëror i karakterit politik dhe i karakterit të një krize të vazhdueshme politike.